e njëjta diagnozë, e njëjta terapi, i njëjti mjek, i njëjti spital, dikush shërohet për një javë, dikush shërohet për dy javë, dikush nuk shërohet hiç. Të kështë rrasit tash një pandemis, për shembull, infektimi me COVID-19. Dikush smuhet edhe të e shef me smundje shumë të randë, edhe thunë vetë vete që kënë nuk shpëton. Mirë po, një ditë, 2, 3, 4, 5, 6, 7, edhe njësë masën më këndjelë. Edhe bashkë djema vojke njoni, tha, sot realisht, tha dhonë ndrem ka qenë, a që së mund, thamë që shkojmë. Vdicë. Mi, për alhamdulillah, kaloj, tash, super është. A që ke mali, për shumë, ka qenë i sprovum, me kena pas, dhe më thonë, Allah, që tash kena vlazin i sprovum. A që janë gjendje kritike të rëndë, që njerëzit që janë për rreth, i rokë panikat, thëjnë, shkoj. Mirë po, plaki 100 vjetë, smuët, edhe kalon ma letë saj që i ka 50 vjetë, 40 vjetë, 30 vjetë. E njëti virusë. Të dikush ka efekt matë matë, të dikush ka efekt mesetarë, të dikush s'ka efektish, bile, bile, si pas atë që lezojmë normalisht, sot në shumicën e rasteve, dhe thot, infektimi me COVID-19 është asimptomatik. Nuk ka asim farë simptome. E bën test, për shumë dhe ishte një rast të unë në komëshi, në punë e kanë bodo, më dhe edhe një rast një shok gjemati Joni Vla në Itali, ka pru vendim puna me bo testim punëtorve, ka shku me bo test, ka kuni farë simptomi, as ka dhimbja, as ka umbje qijes, as ka probleme frimarin, as ka me probleme gjaku, kur gjo, as ka puna në imë punë. Shku me bo testin dhe pozitiv. Pre as gjës. Njëta i koshia dhe më dhonë, shku me bo testin dhe pozitiv. A realisht, nuk ka kuni farë simptomi dhe më dhonë, të smundjes. Se kjo për shkak të asaj që shkakun është material, efektin e jep me lejet Allahu subhanahu wa taala. Të dikush jep efekt, edhe andaj vdekshmëria nga COVID-19 që është elhamdulillah shumë e ultë. Edhe kjo neve na jep guximin që mos mutut, edhe mos mendoj panika për këtij virusi. Edhe më urujt. Normalisht, por se e ruajtja prej virusit nuk e pengon zbatimin e kaderit. Shembull, dikush kur ka me vdek, ruju sa dush, edhe kjo gjithashtu është konstatu, ata që mas shumë të janë rujt, pi qilit janë infektuish, ka jetu në ambient të dezinfektum krejtësisht, edhe në fund, bashat e karok. Hoxha i nderuar Sheikh Ali Hasan Abdulhamidi, që vdiq javën e kalume, ai vetë e shkroi, thot edhe pse kam qenë pi njerëzve që jam rujt shumë. Mirë po çka thot? Idha atal qadaru ma yughni al-hadaru. Kur vjen kaderi, nuk bën dobi e rujtja. Ruaj sa dush. Edhe rokja edhe për 3 ditë shkoi. Vdiqë rahmetullahi alej. Do t'ja më rujt. I kam një distancë, i kam zbatu rekomandimet. Mirë po, më kapi. Edhe subhanallah, për 3 dit, vdiqë rahmetullahi alej. Ta është vdekja për musliman që i kap Covidi, edhe vdesin për sajt, alhamdulillah, zihet vdekje në epidemi, në pandemi, edhe e kanë statusin e shehidit. Kjo që muslimonin nuk ka nevoj me rok panika prej COVID-19. Du të me kuptu se edhe mund është me urujt, mi për nëse Allah i ka caktu mu sprovu, ki mu sprovu. A do thot kjo që ti mos me urujt, nuk do thot. Do thot ti vazhdo me urujt, ama dije se nëse ki pas shkujt me kimu infektu, nëse ki me jetu e kimu shëru, nëse ki pas me vdek, edhe mas me paskon COVID-19, kishe me vdek. Kjo është me rëndësi me kuptu që me konë të i rahat, pas të njërën tonë, mos me të buaj stres,
mos më të bo panik, mos më të bo obsesion, vezvese, edhe ti mos më ditë se çka me bo dhe si me veprue, kur balafaqohesh me kësi situata. Andaj thot Shekë Ibn Bazi, rahimullahu ta'ala, thot shumë njerëzve, nuk u bën dobi se bepi vetë vetyu. Për shembull, edhe Kur'ani, që është fjallë Allahu subhanahu ta'ala, që përdoret për shërim, jo çdo kujt i bën ilaç njëjtë. Pse? Thot sepse për të pas efektin e duhur edhe rukja, edhe Kur'ani, duhet plotësohen kushtet edhe të eliminohen pengesat. Për ndryshe, si kurse kishte ndodh shërimi me Kur'an, pa i plotësu kushtet edhe pa i eliminu pengesat, të bënd të dobi gjdo kujt, as kush s'kishte me met i se mur. Këtë do të shnosheshen, por Allahu me këtë e të regon se ndorën e ti vetëm është shërimi. Vetëm në dorën e ti është shërimi. Dhe padhon a i leje, nuk ka shërim. Përdor që ka dushti. Ilaqin matë mirë në botë përdore, nëse Allahu si e pleje me të bo ilaq, nuk ka ilaq, nuk ka shërim. Dhe, kur Allahu donë diçka më bo ilaq, edhe një gjë ma e thjeshta, bo të sebep, për më bo ilaq për ty, edhe me kalu atë sprovë.